Përshëndetje. Listës të investitorëve strategjik të kryeministit strategjik Edi Rama i është bashkuar dhe ish nënkryetari socialist i Bashkisë Vor Hekuran Brahimaj. Edhe pse me një ritëm jo shumë të suksesshëm në biznes, duke pasur parasysh se nga 7 biznese të regjistruara në dhe pas vitit 2021, 5 prej tyre janë procedurë në likuidime sipër. Ky fakt nuk e pengoi Edi Ramën, i cili ka plane të tjera të ndryshme nga zbatimi i ligjit, që të miratonte statusin e veçantë të investitorit strategjik për eksponentin e Partisë Socialiste. Në këtë investim strategjik, ish nënkryetari socialist Bashkisë Vor, do t'i bashkohet edhe një tjetër personazh i radhëve të rilindjes. Ai është Turian Hysko, vllai i ish deputetit socialist dhe kryetari fresh Elio Hyskos. Kështu, me anë të vendimit të Komitetit Strategjik, Edi Rama miratojnë parim masa mbështetëse për vënien dispozicion të pasurisë paluqshme shtetërore, me si përfaqe 76.950 m2 e zërit kadastral, ullishte dhe pemtore. Investimi parashikohet me një vlerë rreth 50 milion euro. Projekti prek një si përfaqe prej 21.915 m2 në pronësi private të subjekteve aplikuese, gjithashtu një si përfaqe prej 76.950 m2 në pronësi shtet, ndërko që një si përfaqe prej 39.009 m2 janë ende në fazë negociatash me subjekte të tjera private. Theksojmë se, veprimet procedurale të Ministrisë Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, Bashkisë Himar, që i duhej me patjetër Edi Ramës pikërisht për këto arsye, si dhe Sekretariatit Këshillit Kombëtar Territorit të Ujit, do të jenë në vëmendjen tonë. Partia Demokratike kërkon nga SPAK të hetoj procedurën e ndjekur për këtë investim strategjik, i cili do të përfshi tokë shtetërore dhe private, duke zbardhur dhe burimin e të ardhurave të lishme për implementimin e këtij projekti. Faleminderit.